Kishin qejf, dëshirë që t'ju dhurojnë diçka kujtim prej tyre. Mhm. Kjo është për kanalin TV Shenja dhe kjo tjetra është për ty Artemisa. Ti marr pak, faleminderit shumë. Shumë të bukura janë. Shumë faleminderit. Shumë të këndshme. Ajo lidhja, adaptimi, zakonisht gjithë prindrit prej fillim e kanë problem, do me thonë, mhm. a do qëndrojnë pa mu, do me thonë, pa prindin, a do qajnë, edhe pse normale është e qajtura, do me thonë, edhe këtë dua ta theksoj se ka prindër, pse qanë, do me thonë, mendoj se është diçka problem po. që të qajë, e qajtura është shumë normale, kemi familje që na kanë qajtë, do me thonë, javët e para, dy javët e para, po ka dikush edhe muajin e parë, domethënë, gjatë seancës ka qajt disa minuta, pastaj është qetësu. Po. Por atë lidhjen që e kemi me fëmijët është shumë interesante, domethënë, është një lidhje që nuk mund ta përshkruaj, por shpesh edhe prindrit më thonë, pse këtu ndryshe, domethënë, pse dën shumë, domethënë, se fillim qante. Mm -hmm. Është ajo lidhja se edhe mbajmë pjesën e autoritetit, mm -hmm. sepse gjatë punës nuk mund t'i lëmë vetëm ato të lirë çka duan të bëjnë, mirëpo në fund të orës është e pjesja e lidhjes, domethënë se edhe kur vinë më të vegjël lidhja është më e madhe, se dikush ka me vite vinë edhe dihet se lidhemi se bëhemi pjesë e familjes.